Ayo, yo, ladies and gentlemen, it's after the Einkatron. Put your mother hands up. Prepara, prepara, nona e krimi po vjen. Yay. Mushtu e me të zbon se kuku mas nej qa gjen. Yay. Rujet i hunan moje për veti. Mu bon na bashk dhe son nja veti. Gjie dhe ku pas kënë bën, kim energji e në veni se shoj. Sidhje dhe nesë, ritmin e njëj të mbaj. Ritmin e njëj të mbaj. Jo, nuk ndala, jo, jo. Si sot dhe nesë, tipin e njëj të mbaj. Tipin e njëj të mbaj. A menojmë për nesë. Snok, snok. A flasim për tjera. Snok, snok. A na pëlqejnë i vet. Tek, tok. O, hajde të bëvë shë dhe kojmi dhe vendi. Jej, shkojna me hajt leti mbaj, njërësit naj. Dhe hum rapsht. Bje dhe mi sonde unti ajo aj. Unti ajo aj.